Peshkimi sipas udhëzimeve të reja të Ministrisë së Bujqësisë për të peshkuar me 2 kallama dhe 3 grepa dhe një leje nga Ilbenja nuk është pritur mirë nga peshkatarët amator. Që ne që bëjmë peshkimin sportiv është vetë një rregull për këtë që di rjeta të mirë, pasaj për neve. Dhe kjo që tha ministria deri në 5 kile me 2 kallama është egzagjeruar, se unë 2 kile të zënë në ditë jam i pari këtu. Po. Disa peshkatarve që i gjetën buzdetit në Vlorë janë të moshuar dhe thonë që kanë vështirësi në marrjen e lejes në Ilbenja. Për kohë të shkuara ka pasur shumë peshk. Mi po tash është kjo gjë tjera e jashtëligjshme. Edhe tash nuk ka peshk. Ky ka qenë ambar. Mund të vinë këtu 200 veta, mund të zë një peshkaq. Ka mbaruar peshk. 3-4 muaj kam unë që pëgjuhe, nuk është se kam shumë. E keni pasion? E me gjitha të është një pasion i lindru tani së fundmi. Unë zdi ta përdorë edhe të elbenin të shumë. Si pas Ministrisë e Bujqësisë, çdo person që dëshiron të peshkoj për arsye jo tregtare, duhet të aplikoj një Ilbenja për leje dhe pasi të ketë paguar tarifën, atëherë merë autorizimin për peshkim. Një peshkatar duhet të kapë jo më shumë se 5 kg peshk në ditë. Që të bëni aplikimin? Ja, s'marr vesh. Unë kam 20 vjetë që gjuaj në shindë dhe me le dhe këtë do në heqin, le të në heqin, në marrin dhe jetën.